qytetarëve të tjerë, në asnjë numër datës. E sipërfaqja do të jetë pra Ukrainë, konform ligjit të të bëjnë publik, pas të marrë edhe konfirmimin e prefekturës. Ka mundësi të diskutim për pikën 4? Atëherë hapim votim pikën 4 pro. 17 vota pro, kundër s'ka, abstenim s'ka, miratohet. Jo, më rronë, s'ka marrë pjesë votim. Atëherë fillojmë me pikën 5. Projekt vendim për një ndryshim dhe shtesë në VKM numër 70 datë 28 9 2025 për dhënë e përdorim me afat 10 vjeçar të sipërfaqes për prej 31.954 hektarë për park fotovoltaik, stacione bazamente dhe objekteve përkatëse në ekonomi pyjore dhe në gjatë tjerë. Edhe për këtë pyetje në ditë na relaton zoti Mësimi. Sipërfaqja për 954 hektarë, ka qenë marrë një në vendimin numër 70 të Këshillit Bashkiak, cili nuk ka kalim për të për arsye të plotësimit të donacionit, pasi kjo sipërfaqe nuk ka qenë në ASHP, edhe për shkak të vendimit të ardhur nga baseni. Pas plotësimit të kërkesave që kanë aplikuar, nuk ka që ta sjellin në këshill dhe e japin një atë që ka ka që vazhdimin të Sipërfaqja në ekonominë pyjore të ngjashme të masa numër 4 dhe jepet për pak dhe jepet me përdorim publik si maksimum. Kjo kemi kaluar një, në pas të Në ka kryer për shkak të njerëzve të basenit, që kanë shkuar në shtëpi. Sa pas edhe një kaluar. Edhe i ka konsilio, dhe dhe në basen ishte edhe ato kanë ndarë një urë, kanë ndarë një kanë ndarë urën për migrimin në basen, për të bërë një për të kryer do të punime para kryerjes para metrazës parë, do të kryer punime në basen, pastaj do të bëjë procedurën e një të Ka më shumë pyetje? Për pikën 5? Po atëherë hapim votim. 17 pro, kundër s'ka, abstenim s'ka, miratohet. Atëherë fillojmë me pikën 6. Projekt vendim për miratimin e parim për dhënien e përdorim me anë të konkurrimit me afat deri në 10 vjet të sipërfaqes për 0,43 hektar, pasuri numër të madhe dhe zona kadastrale 2644 e llojit shëndore, pasur 17 gusht 23 17 bashkia e Llogarisë, fusha përdorimit të pronës për veprimtarinë funksionale të punës. Për këtë pikë ka një ditë në redaktor të drejtë zyrës së aseteve, pranë bashkisë Llogarisë, zoti Mos Bashkë. Bashkimin e Drejtorit të Republikës së Shqipërisë të Bashkë të Shqipërisë. Propozoj për dhënie në përdorim i sipërfaqe prej 4500 euro, 70 gusht, është toka në cilësuar të është shkruar në shëmbore si tokë, përveç nga tokë cilësi në tokë, përveç një grupë në 84%. Por, se duhet të më vazhdojmë me atë që është interesi për konkurrent. Ka më shumë pyetje për votim për pikën 6? Po, atëherë hapim votim. Pro. 17 vota pro, kundër s'ka, abstenim s'ka, miratohet. Kjo fillojmë me pikën 7. Projekt vendim për dhënie pëlqimin e parim për dhënien e përdorim me anë të konkurrimit me afat deri në 10 vjet të sipërfaqes prej 0.09 hektar pjesë të pasurisë numër 546 fraksion 4 zona kadastrale 3506 të llojit pa fret fshati Shtaj njësia administrative Bushat bashkia Llogarisë. Fusha përdorimit të pronës për veprimtari në fushën e blegtorisë dhe agropërpunimit. Edhe për këtë pikë janë në ditë në relaton zoti Mos Bashkë. Edhe kjo është një parcel tjetër, më të mirë relator në pjesën që të ketë ishull në Zallisht. Në përzonë dhe pjesë tjera aty, po për të disa të bërë dhe në lumën në të mirë, në se pjesa dhe në roman një për një mbajtë në një gjuhë, është një vend i gjuhë, që në aty në përdorim edhe në E marrë në kontratë qeraje, punoj qera, Po jo, jo, po, po kërkesa. Dhe është etapa tjetër. Po, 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 është që të ishte, po, Pjesa e zallishtës. Ma poshtë. Pjesa e zallishtës në Metroina. Asaj rrugë se s'kam të... Diskutim e tash, e kemi diskutuar për unë nga emision. Po, në një që ta kam pa e atu, pa, po, që është një ta diskutojmë atje, ta diskutojmë mirë, për Edhe të e mami. Si që janë dhe bërë. Atje mirë, po, Atje, po kush e diskutim. Po më për sa gjë. Atje, po Kur edhe të zëmë me gjithë. Shpjegoja se është konkurrent publik kush do në Ah, por është i lirë në të në bazë të dokumentacionit të paraqitur, pas provave në monitorin e thirrjes publike kanë zemrat të përsëritën as të përsëritën të njëjta të njëjta situatë. Po kush në pyetje? Diskutim për pikën 7. A hapën aty? Pro. Pro. Mirë. Mark. 17 vota pro, kundër 7, dhe 7 një ato. Para nërës. Atëherë fillojmë me pikën 8. Raporti i monitorimit të Bashkisë Lepenc për periudhën janar prill 2026 dhe raporti për vlerësimin financiar të Bashkisë Lepenc për periudhën për periudhën janar prill 2026. Për të këtë pikë kam ditë, nga më lakën, me na pardon. Ne bajmë gjithmonë punë ka të mullore dhe pakja, ka të mullore e parë, është një raport që të përgatitet për Ministrinë e Financave dhe Partitë e Rëndësinë e Bashkisë. Internet fort. Po vjetë të kena relacionin e të ardhunave që është gjitha për pjesën e realizimit që është bërë gjatë këtë mujor. Për pjesën e të ardhunave kena një atëherë, planifikimi i gjithë vitit është 177 milion, planifikimi i 4 mujor është 35 883, flasim një dhe vlera, dhe fakti 4 mujor është 48.370. Do të thonë kena një realizim më shumë se 100% të planit 4 mujor që ne kena kena planifiku dhe parashiku. Për pjesën e shpenzimeve. Shpenzimet kena unë po shkoj tek një përmblase të raporteve. Ai shpenzimet na i kena në momentin që vin transferta na realizimin ne e, e analizojmë dhe e reflektojmë si për transfertën e përgjithshme pa konsume, për transfertën sektorale dhe transfertën kursive. Atëherë, për pjesën e 4 26, kena një realizim prej 28% të transfertës së pakushtuar të përgjithshme, kena një realizim 54% të transfertës së kushtëzuar dhe 14% realizim të transfertës specifike. Të gjitha të transferta vinë, do të thonë për 4 mujorin vinë me përqindje të përcaktuar, për shembull e pa konsumja vjen 55% dhe nga 55 na kena realizuar 28. Kjo kështu mund ta bajnë si më thonë si si krahasim. Transferta konsume në total ka 154 dhe dhe është realizuar 82.000 dhe transferta specifike që vjen 55% dhe nga 55% janë realizuar 40% e saj. Këto realizime janë të ndara në shpenzime për paga, shpenzime për kapitale dhe për rrite. Shpenzimet për paga janë një përqindje prej Atëherë. Qa vjen mu situatë me pjesa burimit financimit, ku nga totali, do të thonë, Që nga të ardhurat e veta dhe buxhetit vendor 15.53% përfshin nga të ardhurat e veta, ndërsa 84.47% përbën nga buxheti qendror. Kena në fund një aneks që janë treguesit financiar, dhe kena raportet për shembull realizimi i shpenzimeve të përgjithshme ndaj të ardhurave të përgjithshme që kena një realizim për 61%, raporti të ardhurave të veta vendore ndaj të ardhurave të përgjithshme 9%, raporti të ardhurave faktike nga taksat dhe tarifat vendore ndaj planit të tyre janë në masën 27%, raporti i shpenzimeve kapitale ndaj shpenzimeve të përgjithshme janë në masën 17%, raporti i shpenzimeve për personelin ndaj shpenzimeve të përgjithshme janë në 48%, raporti i detyrimeve tatimore të paraqituar në kohë ndaj të ardhurave tatimore janë 73% dhe raporti i shpenzimeve për politikat e kujdesit shoqëror ndaj shpenzimeve të përgjithshme të 26%. Gjithashtu kena dhe një raport ku cilësohet pjesa detyrimeve për prapambetura, jena do të thonë, deri në tani nuk kena detyrime që një na kanë ngel nga pamundësia e likuidimit me të ardhurat e bashkisë, sepse vlera që është e detyrime prapambetura është 5 milion e 130.770, ku përfshihet nga një 3.3 milion që janë detyrime nga vendimi gjyqësor që kanë qenë mbartura prej 2013-ës dhe janë edhe dy vlerat e tjera që vinë nga pamundësia e likuidimit nga që kanë mundur fondet nga Ministri e Linjës përkatëse. Dhe në këtë pjesë kena asnjë detyrim prapambetur që kanë mbetur pa likuidum për pamundësi parash të bashkisë. Jena në kushte të mira të realizimit për pjesën e katërmujorit parë. Nuk kena pas ndonjë problematik. Do të thonë, edhe ajo që vjen mund të thosh pjesa e detyrimeve, sepse ajo është një tregues shumë i rëndësishëm për realizimin e buxhetit. Janë përcaktuar këtu në aneksin 3 dhe 4 edhe pjesë e treguesve të ndryshëm që masin më shumë performancën e bashkisë dhe këto raportohen çdo katër muaj. Do të thonë, kena edhe dy raporte në vazhdim që të kena 8 mujore në edhe 12 mujore. Këta janë raporte, këta janë rezultatet e katër mujorit parë. Do të kemi ndonjë gjë Po, më një pyetje? Hedhim votim? Ai një Po, Ai detyrim para 2013 si mund të këtë në Po, detyrimi prapambetur janë vendime gjyqësore. Para 2013 unik komunën e Po, janë mbartura për arsye që kanë një, do të thonë, as prish dhe një... Para të formë Po, të thënë edhe jena në kushte që kena nga dokumentacionin edhe besoj që ka mund rrita dhe detyrimi mund të vazhdim sepse jena të punojmë me gjë. E sot për më bërë zonë që gjytë i këna deri në 10 kilometër të tonë, me parat e fundit, pjesë i këna la të në burë. Hajde. Hedhim votim, pro? 17 pro, kundër s'ka, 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 miratohet. Faleminderit, faleminderit. Atëherë, në moment diskutime ndryshme. Po, po, që i thonë, dhe ku shqipë dhe o bashkisë atë? Po, atëherë deklaroj mbylljen e radhës rastit të bashkisë. Faleminderit. Mbyllim. E, prit, prit, prit. Që të ne me bë me një kitë?